Kombëtare, Shqipëria nuk mund të mbaj këtë pozicion të papranueshëm në lidhje me situatën në Kosovë. Vendosja e mbi 5.000 trupave serbe në kufi me Kosovën me të gjithë mjetet luftarak është qartësisht agresioni ushtarak është e njëjta sjellje si e Rusisë me Ukrainën. Çfarë duhet të ndodhë që të mblidhet Këshilli i Sigurisë Kombëtare? Presidenti i Republikës, pavarësisht se Këshilli ka kohë që ka dalë nga funksioni i kushtetues, duhet të thërras urgjent atë dhe të përcaktoj detyrimet e qeverisë, shërbimeve inteligjente dhe atyre diplomatike për këtë situatë. Çfarë duhet të presë kryeministri që ta shtrojmë këtë çështje dhe situatë urgjente në NATO? Konsultimi dhe koordinimi me vendet e tjera të NATO-s në Ballkan është domosdoshmëri, sepse jo vetëm situata në Kosovë, por edhe ajo në Bih, në Malë të Zi dhe shpenzimet ushtarake të Serbisë me mbështetjen e Rusisë dhe Kinës janë tashmë një shqetësim real për vendet e Ballkanit, por edhe për aleat të tanë. Në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet e tjera partnere, duhet kjo çështje të shtrohet në Këshillin e Sigurisë të Sigurimit të OKB-s. Serbia dhe Vučić po ndjekin qartësisht udhëzimet e Rusisë dhe Putinit për të realizuar qëllimet e tyre në Ballkan, si dhe për të krijuar një konflikt në rajon pjesë e strategjisë të deklaruar të Rusisë. Është ky reagimi më i fundit i zotit Fatmir Mediu bërë në rrjetet sociale për atë që po ndodh në Kosovë. Unë tani e kam në lidhje të drejtë për drejtë Skype zotin Mediu. Përshëndetje zoti Mediu, faleminderit që pranuat më një herë të kemi së bashku këtë komunikim dhe ta zgjerojmë këtë çështje për te një statusi në rrjetet sociale. Faleminderit ju për ftesë. Çfarë ju shqetëson për situatën që mbi zotron atje? Gjë e parë që më shqetëson është a Shqipëria është shteti i cili funksionon mbas institucionesh apo jo, apo është shteti i cili ndërvaret nga dëshirat dhe qëllimet e interesave të individëve të caktuar të veshur me pushtet. Në qovë se do të plasim si shtetë, Shqipëria në njërë të pa diskutushme duhet të respektoj institucionet e saj në këtë situatë, në njërë të veçantë e thashtë duhet të rasi Këshillin e Sigurisë Kombëtare Presidenti Republikës, edhe pse ky këshill nuk ka në një funksion qartësisht, do të thënë as koordinus, as veprus, edhe në tepër analitik. Do nuk i ka as kapacitet, as mundësit, por faktën nga vepra kushtetuese është detyrim për ta thirrur Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Çfarë vlerë do të kishte nëse nuk i ka këto funksione, çfarë vlerë do të kishte mbledhja e tij atë? Sepse ja, po jam them, sepse do të fillonte, do të vinte në lëvizje institucionet për të parë se ku janë raport me situatën, kush janë qëndrimet dhe si duhet koordinuar veprimtaria e tyre, pavarësisht se vetë Këshilli i Sigurisë Kombëtare nuk ka një nukël analitik, është vetëm për cilë informacione, diskutimi informacione. Dhe kjo situatë duhet marrë fund në mënyrë urgjente. Jemi vetëmi vendantari i NATO-s që nuk kemi një agjenci të sigurisë kombëtare, ose një nukël të sigurisë kombëtare cili bën analizën e përditshme, zhvillon politikat e veta të inteligjencës kundër inteligjencës për parë se ku jemi dhe çfarë duhet bëjmë. Jemi i vetmi vend antar i NATO-s të cilët do të ne marrim të raport të NATO-s si një gjë të mirë qenë, pa vepruar e pa dërtuar kapacitetet që duhet ndërtojmë si vend antar i NATO-s që kanë qenë kërkesat e tyre vazhdueshme. Kjo është e parë. E dyta, unë mendoj që ne si Shqipëri, duke qenë vend antar i NATO-s, kemi një detyrim tjetër. Jo vetëm për atë që ka të bëjë me vëllezërit tanë në Kosovë, por për çdo lloj tensioni i cili vjen ndesh me interesat e NATO-s në Ballkan. Dhe këtu duhet të përmend në mënyrë të qartë armatosjen dhe shpenzimet maramëndëse që bën sot Serbia mbi 3% të buxhetit me ndihmën e Rusisë dhe të Kinës, duhet të jetë një alarm dhe i tillë shtruar dhe nga Kroacia dhe nga Slovenia dhe nga Malizi. Dhe duhet të jetë preokupim edhe për Shqipërinë. Dhe si vend antar i NATO-s ne duhet të shikojmë këto zhvillime në dëm të interesave të NATO-s dhe duhet ta ndërtojmë një politikë dhe një qasje tonë në raport me këtë çështje. Për të parë gjitha gjërat së bashku, për të parë se si rajoni Ballkanit konsiderohet sot si vatra e mundshme konflikti, Shqipëria duhet të bëjë analizën dhe duhet ta përcjellë këtë në nivelet më të larta të NATO-s si një diskutim real, duke pas edhe një gjë tjetër në konsideratë. Në konceptin e ri strategjik të NATO-s ka një pjesë të konsiderueshme e cila flet për Ballkanin dhe mundësia e shtrirjes në Ballkan të konfliktit dhe raporti që duhet vendosë NATO me Ballkanin. Po ashtu, po ju marr edhe element tjerë domosdoshëm. Shqipëria konsiderohet si një faktor i rëndësishëm ose ne duam të jemi faktor i rëndësishëm rajon. Si mund të jemi faktor i rëndësishëm rajon ku ne nuk koordinojmë qendrimin dhe veprimtarinë tona në radhë parë me vendet anëtare të NATO-s, siç është Slovenia, Kroacia, Malizi, Maqedonia, për të arritur që të elaborojmë një qendrim të përbashkët, për të arritur që të kemi qendrime do zhvillime të përbashkëta politike dhe të kërkojmë në mënyrë të përbashkët ndoshta në NATO një diskutim rreth kësaj çështje dhe avancimin e ndërhyrjes së NATO-s në Ballkan për të shmangur tensionet dhe konfliktet. Vazhdoi pastaj edhe më tej si vend antar jo permanent i Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Pra gjithë këto element diplomatik dhe qenien tonë antar të NATO-s ne duhet patjetër të vendosim lëvizjen në mënyrë institucionale.
Për më tepër, duket qartësisht që ajo që po ndodh sot në Kosovë nuk është një histori e sotme. Është një histori e hershme dhe shikoni se si ka eskaluar. Don është parë si një tension i ndodhur në parë kur Vučići në atë kohë përcolli gjithë trupat luftarake në kufi, edhe mjetet luftarake, biles dhe avion luftarak dhe pati mbështetjen mbijetshme të Rusisë. Sot Vučići kërkon që don të imponojë zhvillimet në Kosovë. Thotë që barikadat do të ekzistojnë në Kosovë për sa kohë nuk do zgjidhet çështja e asociimit të komunave atë që është rënë dakord sipas tij në marrëveshje me dhe dialog me Kosovën. Pra kërkon që të imponohet. Dhe po ta shikosh, do të thënë narrativa që përdor Serbia në mbrojtje interesave të serbëve. Politika ushtarake që ndjek, duke vendosur trupat në kufi me Kosovën, është e njëjta gjë që ka ndodhur në Ukrainë. Dhe kësaj unë i shtoj dhe atë që thashë në fundin e parlamentit. Dimitri Trenin ka qenë një nga figurat më pro perëndimore, më pro NATO në Rusi, ka qenë drejtori i Carnegie Center në Moskë, por sot ka krijuar një pozicion tërsisht ndryshe nga ajo që ka qenë parë. Tërsisht agresiv ka qenë NATO-s, tërsisht agresiv ka qenë BE-s dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe në politikat që duhet zbatojë Rusia, sipas këtyre analistëve dhe diplomatëve rus, patjetër që duhet krijojë zona të reja konflikti për shkëputur vëmendje nga ajo që po ndodh në Ukrainë. Pra ne nuk mund të jemi pasiv dhe indiferent në raport me gjitha këto zhvillime. Prandaj ka nevojë për një analizë më institucionale, ka nevojë për një veprim më të organizuar, ka nevojë për një koordinim rajonal dhe ka nevojë të padiskutueshme për një kontakt e veprim permanent të qartë ndërmjet qeverisë Kosovës, qeverisë Shqipërisë edhe forcave politike. Pse nuk po ndodh kjo në gjykimin tuaj? Pse shteti ynë, pra Shqipëria, nuk po e merr kaq seriozisht situatën që po ndodh në Kosovë që mund të prek pastaj siç ju e përmendni të gjithë Ballkanin? Sepse e para nuk ka kuptuar pse është vendantari NATO-s. E ka parë këtë vetëm si një lloj aksesi politik për interesa politike dhe jo si një raport real i cili ka brenda politikën, ka brenda edhe elemente të rëndësishëm të sigurisë. Dhe asnjëherë nuk mbaj mend që të ketë shtruar Shqipëria një çështje të rëndësishme që ka të bëjë me interesat tona kombëtare në NATO. Edhe në rastin e antarësimit të Maqedonisë në NATO, edhe në rastin e antarësimit të Malit në NATO për ta kurzuar atë me interesat e shqiptarëve apo edhe në rastin e zhvillimeve në Kosovë. Nuk ka një politikë të koordinuar dhe për më tepër unë mendoj që ne kemi dalë nga poshtë një republike parlamentare kushtetuese, jemi më tepër një republikë kryeministrore, dhe çdo gjë ndërvarret nga kuptimi, qëllimi dhe ideja e njeriu të vetëm. Dhe ne duhet ta ndryshojmë patjetër këtë sjellje të paktën raport me interesat e sigurisë. Për më tepër e thash, ne nuk kemi një agjenci apo një strukturë e cila të merret me analizën e çështjeve të sigurisë në Shqipëri. Nuk kemi, pra kemi shërbim informativ, kemi Ministrinë e Mbrojtjes, Ministrinë e Brendshme, Prokurori, kemi interese ekonomike, energjetike, infrastrukturës kritike e tjera, por të cilat nuk kanë absolutisht një sistem bërtam që të merret me analizën e përditshme të problematikës që kemi nga pikpamja e sigurisë, nuk kemi një follow-up për atë që ka ndodhur në gjeopolitikën e madheve dhe për atë që ka ndodhur në gjeopolitikën tonë rajonale. Dhe duhet kuptojmë që ne si vend i vogël kemi më së domosdoshme të dim se ku jemi në këtë gjeopolitikë ballkanike dhe sidomos gjeopolitikën globale. Zhvillimet janë shumë problematike, nuk është më ajo situatë që ka qenë. Sot në rajonin e Ballkanit prezenca e Rusisë është prezencë me inteligjencë, me media, me politikë, me ekonomi, po ashtu dhe Kina, e cili është partner me Rusin, është me një prezencë shumë fortë ekonomike dhe politike dhe influenca tjera mediatike. Pra gjitha këto duhet të konsiderohen nga ana jonë se si mund t'i bëjmë ballë. Për më tepër që kemi një realitet tashmë të dukshëm të agresionit sërb në Kosovë. Dhe po ta shikosh, nuk është vetëm një, dhe që po bëjnë sërbët, sërbë po përpiqen që ta zgjerojnë konfliktin, kënë disa pika konflikti, për të devalorizuar problematikën në raport me Kosovë. Po shikojmë tendencën, jo vetëm të armatosi Sërbisë, por njëkohësisht Republika Sërbska, në bashkëpunim me Beogradin dhe me Moskën, për të shkëputur nga Bosnia-Hercegovina. Mund duket larg, po zinxhiri konflikteve që mund ndodhin në Bosnjë, mund të jetë një zinxhir konflikt që të prapet gjithë Ballkanin. Po ashtu edhe debatet që kanë karakter fetar apo politik në Malinezi nuk janë spontane, janë stimuluara prej kohësh nga ana e Serbisë. Dhe ne si shqiptar nuk po dim të ndërtojmë një raport drejt në lidhje me këtë çështje. Pra duhet patjetër që ne të kemi një analist mirëfill do nga pikpamja e sigurisë dhe të veprojmë në mënyrë institucionale si vendi NATO-s, si antar jo permanent i Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara dhe për më tepër në mënyrë institucionale në Shqipëri.
E kuptoj, kjo është një thirrje direkte që ju i bëni, apo jo, shtetit shqiptar, në mënyrë që të mund të reagoj, të marrë seriozisht të situatë që ndodhë në Kosovë. Por nëse ndalemi vetëm të kjo e fundit, zotim Ediu, si e shikoni avancimin mëtej të situatës atje, po të kemi parasysh edhe reagimin e shteteve të bashkuara të Amerikës që i kam bërë thirrje serbëve të heqin barikadat. Pra, janë në mbrojtje nga SBA? Qytetarët e Kosovës, Kosova, po edhe Ballkani më pas, nëse kjo situatë avancon? Ola, e që më shqetëson mua është pikërisht kjo, që ne presim çdo të thotë që do të bëj Amerika, presim çdo të thotë që do të bëj Kori, presim çdo të thotë që do të bëj BE-ja. Po harrojmë nga ana tjetër që pjesa tjetër ka një politikë koordinuar me Serbinë, me Rusinë, me Kinën, të cilat janë faktor kundër këtyre faktorëve që ne përmendëm më parë. Dhe natyrisht të janë faktor pozitiv që vinë në interesin tonë për garantimin e paqes edhe për mos lejuar eskalimin e tensioneve po agresion shtarak sërb në Kosovë. Por jo gjithmonë ne duhet të rrimë edhe presim, se gjërat mund të eskalojnë. Në qovë se sot janë vendosur barikada, ndërhyrja e trupave të ushtarake të Serbisë në teritorin e Kosovës mund të krijojë zonat saktuara në proteksion ushtarak të Serbisë, e cila do të krijonte pasaj një moment më të madh konflikti dhe përshkallëzimit konfliktit. Shiko, edhe një gjë tjetër që ne nuk po arrim ta konceptojmë siç duhet. Neve gjithmonë kemi marrë mirëqen raportin ton me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me BE-n apo edhe me NATO. Mos harrojmë që sot Serbia ka një relevancë ndoshta më të madhe se shqiptarët në rajon. Për arsyeën e thjeshtë, qoftë edhe pse janë problem për shkak të marrëdhënies tyre me Rusinë dhe me Kinën. Pra kërkohet që do të ketë një politikë të shtyrjes së Serbisë drejt marrëdhënieve me Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe me BE-n, e cila do të ndërlikon pak situatën tonë si shqiptarë. Për më tepër, që ne kemi dhënë kredo Serbisë si një faktor stabiliteti rajonal, ne vetë, në të gjitha marrëdhëniet që kemi krijuar, me iniciativat, qoftë me Ballkanin e Hapur, qoftë me diskutimet e ndryshme, ndryshimit të kufive etj. Etj. Do ne nuk bëmë dot qartë përballë BE-s edhe përballë Amerikës apo opinionit ndërkombëtar se kush ishin organizatorët e krimeve të luftës në Kosovë dhe kush ishin fajtorët e asaj që ndodhi në Kosovë. Dhe tashmë kemi ata të cilët luftuan kundër persekucionit që janë gjykatën e Hagës dhe ata të cilët kanë bërë persekutimin, kanë qenë ideologë persekutimit që drejtojnë sot politikën në Serbi. Dhe ky është një absurd. Dhe tentohet që ndryshohet politika dhe mos harrojmë që problemet gjeopolitike janë shumë të mëdha. Dhe duke qenë shumë të mëdha, ndonjëherë faktori i asaj që ka ndonë relevancë asaj që ka ndodhur në rajonin e Ballkanit është gjithmonë jo në nivelin e duhur të mbijesisë të shteteve më të mëdha apo të gjeopolitikës botërore. Ja, kuptoj. Pra, zoti Mediu, kur ju thoni se Serbia dhe Vučić po ndjekin qartësisht udhëzimet e Rusisë dhe Putinit për të realizuar qëllimet e tyre në Ballkan, si dhe për të krijuar një konflikt në rajon, pjesë e strategjisë të deklaruar të Rusisë, keni parasysh këto që thoni dhe kjo të frikson, po të mendosh pastaj të ardhmen e cila mund të jetë e afërt, e trazuar. Ora, le ta bëjmë më të thjeshtë analizën. Pse shpenzojnë sot Serbia 3% buxhetit për blerje armatimi dhe municione apo edhe pajisje ushtarake ofensive nga Rusia dhe nga Kina? Kush e kërcënon sot Serbinë? Unë nuk besoj që ka ndonjë kërcënim eminent Serbia sot. Bilese është e kundërta. Serbia është faktor kërcënues në rajonin e Ballkanit. Po të vazhdojmë më tej në Republika Srpska. Ju mendoni se qëndrimi i Republikës Srpska për të shkëputur nga Bosnia Hercegovina nuk është e koordinuar me Beogradin edhe me Moskën? E ka bërë qartë vetë Dodik, nuk është një çmendurje Dodik, është një filozofi e ndjekur qartësisht. Mundësia për atentat kundër ose atentat që organizuar në rastin e ndërsimit të Malit Zi në NATO kundër presidentit Djukanovic ishte një politik tashmë e orientuar qartë për të krijuar destabilitet për mos lejuar ndërsimin e Malit Zi në NATO. Po ashtu destabilizimi i vendit NATO siç është Mali i Zi, pa hyrë në tematikat e problematikat e brendshme, është interesi drejt për drejt i Serbisë edhe i Rusisë. Mos harrojmë që forcat të cilat pretendojnë të marrin qeverisjen në Malin e Zi janë forca tërësisht pro-serbe. Dhe kur them pro-serbe janë në ekstremitetin e politikës serbe, të cilat e vlerësojnë raportin me Rusinë si gjë më të rëndësishme për ta. Dhe këto zhvillime që janë në raport në që janë Kosovë. Po dhe shikoni, Rusia ka qenë gjithmonë në krah dhe në mbështetje të kësaj që po ndodh apo të interesave të Serbisë në Kosovë. Dhe atë që duhet t'i referohemi me shqetësim ne, politikanë shqiptarë, është një qëndrim që ka mbajtur presidenti i Malit Zi, Djukanovic, i cili ka thënë duket qartësisht një ndërtimi politike të Serbisë për të zhdukur nga harta si shtete dhe Kosovën edhe Malin e Zi.
Unë nuk mendoj që do të thonë presidenti Malizi ka folur në erë apo në një emocion patriotik politik. Dhe besoj që ka qenë një figura e cila historikisht ka ditur të veprojë në interesin e tij kombëtar, që me shpallën e pavarësisë, mbrojtjen e pavarësisë Kosovës, mbështetjen e gjatë agresionit të sërbë në Kosovës, pastrimit etnik të gjithë popullsisë kosovare, antarësimit në NATO të Malizi, nuk kanë qenë procese të lehta. Dhe besoj që edhe ai ka mundësit për të kombinuar apo për të koordinuar veprimtarinë e vet me shërbimet partnere dhe me vendet e tjera anëtare të NATO-s. Ashtu siç e kanë ngritur këtë shqetësim po ashtu dhe Kroacia për armatosjen e Serbisë, është i vetmi vend i cili ka filluar ndërtojnë strategji ushtarake të ndërtimit niveleve operacionale për të përballur me situatë don papritur në rajonin e Ballkanit. Pra të gjitha këto të çojnë bëjnë që të mendosh, kemi një organizim nga ana e Serbisë për të krijuar probleme me stimulimin e Rusisë, edhe mënyrë edhe faktorë të tjerë, dhe nga ana tjetër kemi një spontanitet i cili është i papranueshëm nga ana e drejtuesve politikë shqiptare dhe institucioneve shqiptare. Po mirë, të gjitha nuk mund të arrit konceptoj ola se si ka mundësi që do të thonë Serbia avancon gjithnjë më tepër në politikat e saj për ndërhyrje brutale në Kosovë, dhe nga ana tjetër do neve vetëm flasim sikur është një shtet jashtëzakonisht larg që ne nuk kemi asnjë interes sigurie, por vetëm nuk kemi asnjë interes kombëtar. Kjo është e papranueshme. Po mirë, të gjitha këto që ju thatë, zoti Mediu, nuk i di Kosova, nuk i di Mali i Zi. Se Kosova dakord i ka thënë jo Open Balkan, po Mali i Zi është krah Serbisë së Shqipërisë në këtë nisëm. Jo, nuk mendoj që Mali i Zi është krah, do të thonë është një pjesë e qeverisë Mali i Zi, e cila sot është po ashtu e shkarkuar nga pamja e funksionalitetit të saj si qeverisje. Unë mendoj që ka njerëz në Ballkan që mendojnë që lumturia vjen nëpërmjet bisedimeve, por harrojnë kontekstin historik dhe kontekstin e sotëm zhvillimeve gjeopolitike. Kjo ka ndodhur dhe herë tjera. Është shumë e rëndësishme, unë nuk jam kundër bashkëpunimit në rajon. Bashkëpunimi në rajon është i domosdoshëm, por duhet edhe patjetër vlerësojmë bashkëpunimin në vendet anëtare të NATO-s në radhë parë. E dyta, duhet që në bashkëpunimin tonë rajonal, qoftë ekonomik, qoftë politik, të mos krijojmë terren për si them penetrimin dhe influencën e mbështetshme të Rusisë dhe të Kinës. Dhe ky është padyshim një shqetësim i gjithë partnerëve tanë të NATO-s, Shtetet Bashkuara, Bashkimi Evropian. Unë mendoj që Shtetet Bashkuara edhe BE-ja ka një vlerësim pozitiv për sa i përket Open Balkan, edhe për faktin sepse duan që Serbia më mirë të jetë e kyçur në një diskutim dhe një dialog rajonal se sa të jetë në marrëdhënie të shkëputura prej rajonit apo BE-s dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe vetëm në qasje pro-Rusisë edhe pro-Kinës. Por unë mendoj që në balancën e gjërave siç janë, edhe për interesa politike të pushtetit të Vučićit, që janë dominante gjithkohës, dhe mënyrën e qasjes së tij tërësisht autoritariste në Serbi, absolutisht faktori më relevant për të sot për sot është Moska dhe ekte ka për të qartë edhe gjatë vizitës apo diskutimit që ka bërë me presidentin rus Putin. E kuptoj, nëse përqendrohemi vetëm te Kosova, me që kemi një situatë të tillë atje, e cila patjetër mund të ndikojë, siç ju me të drejtë thoni, edhe tek i gjithë Ballkani, çfarë duhet bëj Kosova në gjykimin tuaj? Si duhet reagojë Kosova së pari ndaj kësaj situate që mbizotron edhe që nuk është e tanishme? Shko, unë mendoj që eskalimi tensioneve nuk është asnjëherë pozitiv, për faktin sepse çdo eskalim tensioni mund të provokonte lëvizje të cilat do të jenë padyshim në dëm dhe interesave të Kosovës. Dhe duhet bën lëvizje gjitha mjetet diplomatike, por mos harrojmë që Kosova mjetet diplomatike i ka shumë të kufizuara se sa që ka Shqipëria. Dhe në këtë pikpamje është e rëndësishme koordinimi veprimtarive të qeverisë Kosovës me qeverinë e Tiranës, pavarësisht nga vlerësimet që kanë në mënyrë reciproke me njëri tjetrin. Është e rëndësishme që në këtë diskutim që unë thash rajonal me vendet anëtare të NATO-s në Ballkan, që duhet bërë sa më shpejt përpara se të shkojmë në NATO, duhet patjetër që dëgjohet Kosova të jetë prezente dhe Kosova. Kjo do të bëhet besoj më të vlefshme dhe më relevante atë që duam ndërtojmë ne në këtë situatë dhe konflikti të mundshëm ballkanik. Pra duhet një koordinim i qendrimeve, po ashtu edhe në nivel parlamentar. Pse them nivel parlamentar? Është rëndësishme që ndrimi që ne mbajmë në përbashkët për këto zhvillime në Këshillin e Evropës, në Asamblen Parlamentare të NATO-s, në Asamblen Parlamentare të OSBE-s dhe gjithë misionet e tjera ku ndoshta Kosova nuk është pjesë, por Shqipëria ka zërin e vet. Dhe me të gjithë drejtën e Zotit, ne kemi të drejtë që të shtrojmë se këto janë pjesa më e madhe, organizata të cilat lidhen me problemet e sigurisë, ne të shtrojmë në mënyrë qëndrueshme pozicionin dhe narrativën tonë përbashkët, të cilën për fatin e keq nuk e kemi. As në qasjen me Serbinë, as në qasjen me problematikën që kemi rajonin e Ballkanit. Ne kemi ardhur nga momenti një shteti të organizuar NATO në një shtet spontan, që i cili lëviz në mënyrë spontane dhe kjo është e papranueshme.
Ja, kuptoj. Unë juftova në fakt për të folur për situatën në Kosovë dhe mora spunto nga i reagim që ju kishit bërë në rrjetet sociale, por me që ju kam në këtë bisedë dhe me që jemi në fund vit, zoti me dy, data 27 sot, më lejoni t'ju marrë dhe një opinion, apo le të themi një bilanc shkurtimisht të politikës vendase, po lëm pas 2022-shin për të pritur 2023-shin, sigurisht ndoshta do tjetë edhe më shumë i ngarkuar politikisht, kur kujtojmë faktin se do tjetë një vit zgjedhor. Megjithatë, nëse ju i bëni një bilanc politikës opozitës, si do ta përshkruanit atë në këtë fund vit? Rola, më lejot them, e para njërë kemi të bëjmë, jo më me një shtetë që funksionon bazë kushtetutës, nuk kemi republikë parlamentare, jemi kryeministrore dhe kjo të regonë që gjithë shka është ndorë njërë jutë vetëm. Kemi probleme shumë të rënda me krimin dhe me korupcionin. Po le të bëjmë i koshient si opozitar, qoftë si individ, qoftë si parti politike. Ne ja kemi dhënë të gatshme Edi Ramës disa gjëra për të ndryshuar interesin vetë politik dhe në këtë deformim të shtetit. Largimi nga parlamenti ka qenë ndonjë vendim idiot, i cili çoi ka pasojë të jashtëzakonshme. Po ashtu dhe mosuria zgjedhjeve lokale ka qenë po ashtu një vendim idiot, pa asnjë lloj vlere pozitive vërse negative për opozitën. Edhe në raportet e brendshme në forcën dhe pushtetin dhe marrëdhënien e njerëzit, por edhe në raportet dhe partnerit ndërkombëtar. Ajo çka ka ndodhur mbas zhvillimit të zgjedhjeve të prillit ka krijuar një problem jashtëzakonisht të madh brenda opozitës dhe një lloj debati të brendshëm tërësisht pavlefshëm opozitar. Shumë diskutojnë a është Berisha problemi apo s'është Berisha problemi. Për fatin e keq ne gjithë me këtyr problemin sepse merrem me problemin edhe për interesat cilat te kalojnë ato që janë interesat e qytetarëve opozitar, duke krijuar në mënyrë permanente një konflikt të turpshëm brenda nesh, i cili nuk na jep mundësi për të zhvilluar asnjë gjë, asnjë platformë, asnjë vizion si në institucion e parlamentit, ndoshta edhe jashtë parlamentit, partneritet me faktorin ndërkombëtar. Prandaj mendoj që në këtë situatë që jemi, shumë e rëndësishme është unifikimi i marrëdhënieve të Partisë Demokratike, si në parlament dhe në veprimin qytetar. Krijimi i një federate të djathtë, e cila duhet të përcaktojë peshën dhe përgjegjësinë e çdo subjekti politik, e cila nuk duhet konsideruar thjesht si një raport i leadershipit politik të së djathtës, por si një raport i cili shtrihet në çdo nivel shoqërisë, nga seksionet, në degët e deri te kryesitë e partive politike, me përgjegjësi politike, elektorale, bashkëpunimi e tjerë. Kjo mungoi përgjatë gjithë këtij viti. Ka munguar për më shumë se 9 vjet. Kemi qenë për fatin e keq diletant në marrëdhënien opozitare. Kemi shkuar gjithë te zyrat e Partisë Demokratike, kemi bërë diskutime të mëdha politike, kemi marrë vendime idiote, i kemi justifikuar si në unison, edhe pse kemi pas qëndrime ndoshta ndryshme, brendshme, por asnjëherë nuk e kemi shtrirë të bashkëpunim në nivelet e tjera. Ka pas një qëndrim komplet, do të thënë, jo elektoral, absurd nga ana e leadershipit PD-s, të eliminimit forcave të tjera politike. Në një kohë që Djata funksionon si një mozaik dhe një individ ka vlerë, jo më partitë politike, dhe sidomos në sistemin aktual zgjedhor që kemi ne. Dhe i krijuam hapësira pa fund Edi Ramës për të vepruar në mënyrë antikushtetuese. Ne presim që Edi Rama të veprojë me koshiencën e ndërgjegjes duke mos pasur koshiencën tonë minimale politike për atë që na kërkonin qytetarët, dhe kjo është absurde. Por po vim në situatën e sotme, unë mendoj që ka një rigjallërim të agresivitetit politik opozitar. Por a është e mjaftueshme? Shqiptarët nuk kanë të nevojshme vetëm të thuhet sa i keq është Edi Rama, apo për të bërë debatin me Edi Ramën në Kuvendin e Shqipërisë, duke tejkaluar çdo lloj raporti etik, e cila e bën papranueshme politikën në sytë e qytetarëve. Opozita e djathta duhet të krijojë identitetin e saj politik si një opozitë kombëtare, e cila intereson interesi kombëtar, si një opozitë pro NATO, pro Bashkimin Evropian. Duhet të jetë një opozitë e qartë që përcakton se kush janë raportet e saj me biznesin, me ekonominë, me zhvillimin ekonomik të vendit, me ekonominë familjare, dhe si do të mundet që të përfshijë në aktivitetin e saj politik pjesën më të madhe të njerëzve të mirë, të cilët janë sot në SBA, në Kanada, në Europë, në Britani e tjerë me radhë, për të bërë pjesë të aktivitetit politik, si do t'i japë atyre mundësinë për të votuar dhe për të votuar. Pra të mos i shikojmë vetëm si një lloj aksesori politik, por si një marrëdhënie e cila duhet i përfshijë ata në vendimarrjen politike dhe në qeverisjen politike nesër. Mendoj këto janë hapa të cilat duhet i gjykojë opozita, duhet të përcaktojë strategji të qartë raport me çështjen. Dhe për më tepër, në aktivitetin e saj parlamentar, opozita duhet të qartësojë pozicionin raport me zgjedhjet parlamentare, edhe sidomos me ligjin zgjedhor. Nuk ka kuptim një djathtë e cila nuk pranon garën, e djathta pavarësisht nga primaret, gara dhe përzgjedhja e
qytetarëve. Kush duhet të jetë deputet është shëndeti i opozitës shqiptare dhe mundësia për të krijuar sinergji por edhe për të çmangur don si them manipulimin e organizuar tashmë në perfeksion nga Edi Rama. Dhe pastaj ajo që është pashtu shumë e rëndësishme është një raport me ndërkombëtar. Raporti me ndërkombëtar nuk lidhet me faktin sa i mirë është Fatmir Mediu apo sa i mirë është Sali Berisha etj. Raporti me ndërkombëtar është se kush është qasja jonë me këto zhvillime siç folëm parë në rajonin e Ballkanit. Si e konceptojmë edhe se kush është qëndrimi për të krijuar një partneritet me ta? Kush është qasja jonë raport me një shtet demokratik në vend? Kush është qasja jonë raportet me problemet që ka sot opozita edhe majoranca dhe çfarë alternative pozitive ne sjellim në shoqërinë shqiptare? Kjo do ta bënte opozitën më të djushme dhe do devalorizonte pastaj raportet e individëve apo vlerësimin në raport me individët. E kuptoj. Zoti Mediu, faleminderit shumë për këtë komunikim që patëm së bashku dhe ju uroj gëzuar vitin e ri, sepse jam e bindur që nuk do të komunikoj më për këto ditë që kanë mbetur nga 2022-shi. Gëzuar ju edhe gjithë teleshikuesve tuaj. Faleminderit. Ishim live me Zotin Fatmir Mediu, do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare.